Nora Istrefi ka nxjerrë në PAF format e saj bombastike dhe në fakt nuk habitemi fare. Këngëtarja simpatike po kor një super sukses me këngën e saj më të fundit dhe fotos si këto është pak vështirë të kalojnë pa u vënë re. Përfundimisht, Nora di se si të tërheq vëmendjen. Emina Çurmulaj është kthyer në kohë rekord në format e saj të dikurshme. Supermodelja është bërë pjesë e fashion show Otis College dhe duket më ramense. Edhe modele, edhe mami, edhe super e suksesshme. Wow! Enea Tarifa ka kaluar në tapetin e kujisht të eventit të Eurovision 2016. Këngëtarja shfaqur me një fustan të stiluar nga Bora Kukdima dhe u përfol se këtë fustan duhet ta mamë si trofeu i Oscar. Ndoshta Savazh është frymëzuar pikërisht nga Oscar. Ku i dihet? Era Istrefi pas sukseseve në Gjermani ka pozuar për një photoshooting. Këngëtarja shfaqet me flokët e gjata me onde dhe duket se rastat i ka lënë pas. Në super form, Era. Suksese!